Eksponimet e piktorëve të vegjël të Qendrës Kombëtare të Kulturës për fëmijë janë shfaqur sot tek Krea, duke sjellë një ekspozitë krete veçantë me 10 trapunime. Kjo ekspozitë jo pa qëllim është lëmpa tematik për të lënë të lirë botën dhe fantazinë të vegjëlve. Ndonim të ishim larg pjesës së pandemisë. Ata çlirohen ndërsa vinë dhe punojnë si në pikturë, si në skulpturë dhe marrin atë kënaqësinë pasi nuk kanë aktë lloj aktivitetesh të tjera. Krijimet në zhanre të ndryshme në vizatime, qeramik, skulpturë në atë në një udhëtim plot me ngjyra, sikundër është edhe bota e tyre. Sot kam sjell këtë që është në plastelin profesionale, e cila dhe mund të derdhet dhe të bëhet që duket si në gurë. Dhe është një plumb. Mua më pëlqen shumë që të jap energji pozitive tek të gjithë dhe breshka e kryen më së miri këtë punë. Mua më ka bërë kjo të lumtur, çdo ditë vetë jap jetësi me ngjyra ashtu siç jap edhe pikturës. Në këtë periudhë pandemie, ky aktivitet i ka mbajtur fëmijët të angazhuar për të krijuar, teksa na shpalosin teknikën që ka ndjekur për të përfunduar disa prej punëve. Kam sjell 3 punë me argjil, qeramik, të cilat i kam bërë me boj akrilik. Dhe një punë vizatime dritjeja. Pas gjithë të gjërave që kanë ndodhur, ndodhen tërmeti, koronavirusi, dhe ndihem më mirë kur vizatoj. Është një pjatë që e kemi bërë me një plastelin që nuk syhet, ku është thara jo, unë kam pikturuar mbjase. Qendra Kombëtare e Kulturës për Fëmijë kanë nxitur artistët e vegjël që përgjatë kësaj periudhe të vështirë, kohën e tyre ta shpenzojnë me skrimtarisë dhe artit.